Kryeministri Sali Berisha, i cili ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të nisojë agjendën e takimeve. Gjatë vizitës së tij në SBA do të zhvillojë takime të nivelit lartë në Departamentin e Shtetit dhe në Kongres në Washington DC, si dhe takime e aktivitete në New York. Kryeministri Berisha do të zhvillojë një takim me sekretarin e Shtetit, zonjën Hillary Clinton, në përfundim të të cilit sekretaria e Shtetit Clinton dhe kryeministri Berisha do të dalin në një konferencë të përbashkët për median. Kryeministri do të takohet me kryetarin e dhomës së përfaqësuesve, i cili është dhe njëkohësisht kreu i Kongresit të SBA, zotin John Bonner. Gjithashtu, kryeministri do të ketë në Washington takime me personalitete të tjera si senatoria Jenny Shane, kryetare nën Komitetit për Çështjet Europiane, zoti Richard Morningstar, i dërguar i posaçëm i sekretares së Shtetit për Energjinë Euroazi, e të tjerë. Gjatë qëndrimit në SBA, kryeministri Berisha është i ftuar në ceremoninë e prezantimit të filmit dokumentar Besa me producente Joanna Neumann. Dokumentari Neumann sjell historinë jashtëzakonshme të mikpritjes, trehimit dhe mbrojtjes së një familje hebreje në Shqipëri dhe përmes saj, historinë e një kombi që hapi dyert e shpëtoi nga shfarosja qindra familje hebreje gjatë luftës së dytë botërore. Kryeministri Berisha do të drejtohet audiencës me një fjalë, si dhe do të akordojë zonjës Neumann çmimin e mirënjohjes. Një moment veçanë në agjendën e kryeministrit është pjesëmarrja si i ftuar deri në kremtimin e 100 vjetorit të themelimit të Federatës Vatra në New York. Me këtë rast do të zhvillohet konferenca shkencore Federata Panshqiptare Amerikës Vatra 100 vjet në shërbim të kombit, ku do të mbajnë kumtesa studiues akademik shqiptar. Kryeministri Berisha do t'i drejtohet konferencës me një fjalë. Kryeministri Berisha gjatë qëndrimit në Washington do të vizitojë shtëpinë Muze të Presidentit të 28 Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe mbështetësit të madh të pavarësisë së Shqipërisë, Woodrow Wilson.